Java e 32-ja Biznes Superiore starton sot me kryendeshjen Kuksi Partizani që do zhvillohet në orën 16:45 në Kukës Arena, ndërkohë takimet e tjera do të zhvillohen ditën e mërkurë dhe të enjte. Për të folur më tepër për këtë javë do të zhvillojmë një intervistë me Gentian Mezanin. Gentian, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë është një javë tepër interesante me ndeshje që premtojnë spektakël, duke nisur nga takimi i sotëm thjesht një batut për këtë sfidë që mund të jetë shumë përcaktuese sa i përket pjesëmarrjes në kompeticionet europiane pranëmjet Kuksit dhe Partizanit. Mendoj që nëse dy skuadrat kanë bërë shumë ndeshje të rëndësishme, kjo është ndeshja më e rëndësishme për secilën nga skuadrat që do të ndeshin që do të fitojë sot, sepse përcakton mendoj skuadrën që do të jetë përfaqësuese në kupat e Conference League ose Europa League. Duke parë edhe klasifikimin me ndihmën e regjisë, ne shohim që është shumë i ngjeshur klasifikimi për një vend në kompeticionet europiane, me Laçin që duket sikur ka blinduar vendin e dytë, është skuadra e Partizanit që është momentalisht me pikë të barabarta me Kuksin me nga 46 pikë, më pas vjen Vllaznia dhe Kastrioti që është afruar. Pra, Si e shikoni këtë garë? Sigurisht është Vllaznia, janë duket një garë tresh në fakt, Partizani, Kuksi, Vllaznia 46-46-45 dhe Kastrioti me 43. Atëre, realisht unë shikoj një garë me të vërtet shumë, dhe kjo është diçka shumë e bukur për kampionatin shqiptar, pasi jep shumë emocione, ku nuk është përcaktuar akoma vendi i tretë dhe pa diskutim edhe fituesi i kupës ose më mirë vendi i katërt, pra duke marrë parasysh që në finale është Laçi dhe Vllaznia. Gjithsesi, unë mendoj që midis këtyre skuadrave në këtë moment që po flasim, unë mendoj që Partizani është skuadra që është disi më në formë, Kuksi ka pasur ato oscilacionet e vet, Vllaznia gjithashtu, edhe pse fitoi një ndeshje mendoj kundra Skënderbeut, gjithsesi pati vështirësitë veta për ta fituar këtë ndeshje, pra nuk është më ajo Vllaznia që kemi parë në fillim të këtij kampionati ose në vazhdimsi. Që mendoj që për post faktit që sot luhet në Kukës, unë mendoj që Partizani është skuadra e cila nëse do të fitonte do të vazhdonte dhe do të pozicionohej në vendin e tretë dhe mendoj që nuk do ta lëshonte më atë pozicion, duke marrë parasysh rezultatet pozitive, turin që ka pasur Partizani dhe gjendjen fizike, psikologjike që janë lojtarët e Partizanit në këto momente. Ndërkohë duke ndalur pak tek Vllaznia, shohim edhe ndeshjen e Vllaznisë në këtë javë, pra të gjitha takimet që do luhen me ndihmën e regjisë. Për diskutuar pak edhe Vllaznia, e cila ka marrë fitoren e parë në ndërtimin e Florit në kampionat dhe duket sikur ka ndryshuar edhe klima në ambientin shkodran. Ju si e shikoni? Shikoj, një fitore nuk është gjithçka, por unë mendoj një fitore kthen entuziazmin në skuadër, psikologjinë e fitusit, pa diskutim, jep moral, jep jashtëzakonisht moral dhe duke marrë parasysh që ndeshjet janë të pakta, gjendja psikologjike hyn shumë në funksion në këto momente të finale të kampionatit, pasi lojtarët janë të lodhur si fizikisht, po dhe psikologjikisht, që një fitore e tillë besoj që ka dhënë disi moral dhe pa diskutim që ka qenë diçka pozitive për Vllaznin. Dalim pak tek Tirana dhe Teuta, një tjetër takim interesant i cili do të zhvillohet në stadiumin Selman Stermasi, për herë të parë në këtë sezon Bardhebiut kanë psuar 2 mbi radhëzi, megjithatë duket sikur janë shumë pranë titullit kampion, vetëm 3 pikë larg. Nga ana tjetër, një Teut që ngrihet në klasifikim, por gjithashtu edhe në lojë dhe rezultate. Sa e rëndësishme do të jetë kjo sfidë për kryeqytetasit, për ta impenjuar, për të impenjuar maksimalisht pasi edhe trajneri Shej kërkoi nga futbollistët e tij që të japin maksimumi në fushë? Jo, unë mendoj që Tirana tashmë edhe pse jo matematikisht nuk e ka fituar kampionatin, por mendoj që Tirana do të jetë fituesja në fund të këtij kampionati, të këtij edicioni, pra të këtij kampionati. Teuta është ajo që duhet me se zbën të bëj maksimumi në këtë ndeshje, sepse është shumë e nevojshme. Teutës i duhen 3 pikë, nuk i duhet absolutisht një rezultat i dytë. Dhe duke marrë parasysh që Tirana vjen nga 2 humbje dhe duke gjetur disi të përqendruar do të thosha dhe jo në formën e dur Tiranën, unë mendoj që Teuta është disi më e avantazhuar në këtë moment, edhe pse Tirana duhet të bëjë shumë kujdes, sepse Laçi është një skuadër që nuk po humbet dhe Laçi është një skuadër që
ditë vazhdoj me fitore dhe pa diskutim që mund të vendosi disi në presion. Por, si që teksova pak më parë, ka ullur disi për qëndrimin skuadra e Tiranës, lojtarët e Tiranës tashmë janë të vedishëm që ndoshta një barazim ose një tre pikësh do t'i qojë ata në drejtë të titullit, duke marë parasysh rezultatin e skuadrës së Lacit. Që që gjithsesi unë mendoj që do t'jetë një ndeshje e luftuar nga të dyja skuadrat, dhe mendoj që Teuta është ajo që duhet t'japi diçka më tepër në këtë fazë finale dhe në këtë ndeshje për të arritur diçka më tepër për mos të komplikuar disi në fund kampionatit pozicionin e vet. Megjithatë, mendimin e regjistrit shohim edhe stërvitjen e Tiranës, pra kam parë tek Bardhë Blut që ka entuziazëm në këtë moment, pavarësisht dy humbjeve në kampionat. Duket sikur Shehi ka hyrë, le ta themi, tek ai sprinti final dhe kërkon nga futbollistët që të eliminojnë emocionet e titullit dhe ta heqin për një moment mendjen nga ofertat për të fokusohen vetëm tek kjo sfidë. Sa e rëndësishme është për futbollistët që të jenë plotësisht fokusuar tek sfida me Teutën? Sigurisht që unë mendoj që trajneri Shehi po bën gjë më të mirë, sepse normalisht në këto momente skuadra ka nevojë për anën psikologjike, pra të mbajë me këtë në tokë dhe do ishte shumë mirë që të vazhdonte kështu deri në fund, sepse normalisht këta lojtarë të cilët mendojnë që tashmë edhe ata vetë mendojnë kampionatin të fituar, duhet të jenë të kujdesshëm në këtë fazë finale për mos edhe pse diferenca është shumë e madhe dhe unë mendoj që do t'i ishte diçka anormale që skuadra e Tiranës të humbiste këtë kampionat, por detyra e trajnerit në këtë fazë finale është ajo e cila mendoj që ana fizike e skuadrës nuk mendoj se ka probleme, por ana psikologjike mendoj por mos u ulur për qëndrimin është ajo që dhe mos kaloj në eufori, edhe pse se vështirë të mbahet një lojtar në momentin që ka një diferent pikës dhe duke ditur që është drejt fitimit të titullit, por mendoj që kjo është detyra e trajnerit, pra të ana psikologjike jetë të mbaj të përqëndruar dhe të mbaj në mënyrën e dur për t'i pasur të gatshëm në ditën e ndeshjes lojtarët edhe duke u kërkuar atyre t'i japin dhe maksimumin e tyre. Ndërkohë i përket garës për mbijetesë, le të themi që Skënderbeu i fundit klasifikim së bashku me Dinamon duke sigur kanë prerë biletën. Shanset e tyre janë minimale tani më. Si të tektuam për Tiranën që do t'ishte shumë e quditshme në qoftë se do të humbiste kampionatin, dhe për Dinamo dhe për Skënderbeun, fatkeqësisht, sepse janë dy skuadra, mendoj që kanë një histori, Skënderbeu pas shumë vitesh me historikun e vetë pa diskutim dhe atë që bëri jo vetëm për veten e vetë, por mendoj për kampionatin shqiptar, për gjitha skuadrat shqiptare, është disi, ose do të thosha është disi, diçka jo e mirë që bjen nga kategoria, dhe pse matematika nuk i lejon akoma të shpresojnë, do të e shikoj shumë të vështirë. Si thash, e efektova dhe për Tiranën që shumë e vështirë, Tirana të humbasi, mendoj që shumë e vështirë që sot dyja skuadrat të arrinë dhe të kapin të paktën vendin e tretë nga fundi. Që që janë dy skuadra, mendoj që duhet të riorganizohen për vitin tjetër, të shikojnë dhe mendoj që drejtuesit absolutisht kanë filluar të amendojnë për ndërtimin e skuadrës për vitin tjetër dhe për projektin që do të kenë për ringjitje në superiore. Sepse mendoj që dyja skuadrat, edhe pse bien nga kategoria, kanë presidentet e tyre që mendoj, sidomos Zoti Taka që ka shumë vite dhe pa diskutim që kjo për të është e vështirë, por dhe Zoti Bardhi nga ana e Dinamos, mendoj që janë të dy që kanë investuar dhe investojnë për futbolit, dhe pa diskutim do të vazhdojnë të investojnë edhe për të ringritur këto dyja skuadra në nivelin që janë tashmë dhe ndoshta dhe më mirë. Absolutisht. Zoti Mezani, ju jeni trajner me eksperiencë në kampionatin shqiptar, por gjithashtu keni drejtuar me sukses edhe në Kosovë. Duke i parë me vëmendje ndeshjet superiore, skuadrat, futbollistët, cili është ai lojtar që ju ka impresionuar më tepër në këtë sezon? Niko, unë mendoj që kampionati shqiptar si vjet ka bërë diçka shumë të mirë, kam theksuar në çdo intervistë. Kanë dalë shumë lojtarë të rinj dhe pa diskutim janë lojtarë me cilësi dhe me cilësi. Nuk do doja të theksoja asnjë, sepse normalisht ka disa lojtarë të... Është njëri mbi të gjithë, le ta themi, ai që ka bërë atë diferencën. Te Tirana është Seferi Xhixha, por gjithashtu tek Teuta është paraqitur Mireba në pjesën e dytë sezonit, Carat e Partizani.
Mendova për lojtarët e rinj, më vjen keq, më mendova për lojtarët e rinj. Pa diskutim, nëse do të theksoja, unë besoj që mund të jetë edhe njëri pa përjashtim, Adroi për shkak tek Partizani, mbrojtësi i majtë, është paraqit mirë. Kemi Ledio Beqan tek skuadrat e UT-s. Po, në çdo skuadër ka lojtar, kanë lojtarë që kanë shpërthyer në këto momente, në këtë kampionat dhe kanë bërë mjaft mirë. Por nëse duhet të zgjidh një, atëherë unë do të zgjidhja Xhixhen sepse normalisht është lojtari që kam servitur vetë. Me që ju po ma kërkoni këtë, po mendova se ishte për të rinj, pa diskutim që Xhixha është një lojtar i ri dhe ai, por tash më ka shumë eksperiencë në kampionatin tjetër, edhe pa diskutim që nuk do t'i rritej mendja ose nuk do kalonte disi në eufori. Kështu që mendoj që dhe më ka befasuar jashtëzakonisht shumë, sepse edhe pse unë kam ditur cilësitë dhe cilëtitë e Xhixhes, si vjet ka bërë jashtëzakonisht shumë, edhe pa prezencën e Seferit në fushë, pa diskutim Seferi ka qenë një shtysë e madhe për sulmin e Tiranës, Xhixha ka bërë mjaft mirë. Pra edhe në momentet që nuk ka qenë Seferi në skuadër, pra në lojë, Xhixha ka arritur që ta marrë skuadrën sulmin e Tiranës, ta marrë përdore dhe të arritë të realizojë golat e vet. Pra mendoj që ai ka qenë një lojtar, do të thosha që më ka befasuar disi për më mirë, jo sepse ka bërë mirë edhe më parë, ka bërë mirë edhe në Kitelati, por edhe në Tiranë. Mirë për kujtuar edhe njerë mendim në regjis, ndjekim të gjitha takimet të cilat do të zhvillohen në këtë javë në të 32-të a biznes superiore, cila starton sot me ekipin e Kuksit që përret në shtëpi Partizanin. Më pas do të shojmë takimet e tjera, nuk e di nëse kemi tabelen mendim në regjis, për të parë pra edhe takimet që cilat zhvillohen ditën e mërkur, okej, Skënderbeu Kastrioti, Egnatia Laçi, Tirana Teuta dhe Dinamo Vllaznia. Batuta e fundit, cila është ndeshja për të ndjekur? Shkurtimisht e jemi në fund. Të gjitha ndeshjet për mendimin tim janë për të ndjekur, sepse mendoj që ky kampionat ka qenë disi ndryshe nga herët e tjera, pra është më i bukur, pra kemi luftë në krye të tabelës, kemi dhe luftë pa diskutim në fund të tabelës. Kjo që mendoj gjitha ndeshjet për të ndjekur. Mirë, zoti Mezani, ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Kënaqësia ime, faleminderit.